Nderuar shikues, me mua në studio është zoti Selamet Xhepa, është president i Universitetit Evropian Tiranë. Zoti Xhepa, përshëndetje, mirëserdhët në studio. Përshëndetje, faleminderit. Flasim pak për organizimin, si ka përfunduar raundi i parë i regjistrimeve në Universitetin Evropian Tiranë, zoti Xhepa. Cilat janë pritshmëritë që ju kanë? Pavarësisht që ky vit, në përgjithësi çdo vit i ri akademik sigurisht që ka atë misterin e vet dhe problemet e veta, por ky vit është pa dyshim më i pazakonte nga gjithë, siç e dim në fakt që nga muaji mars i vitit kaluar akademik, le të themi, patëm ndryshime të rëndësishme në proceset akademike dhe në përgjithësi në sistemin arsimor. Kështu që normalisht që ky vit, fillimi i këtij viti i tri akademik, si thua, kishte edhe atë ankthin dhe tensionin se si do të shkonin proceset. Duke që deri tani në fakt proceset kanë shkuar normalisht, procesi regjistrimi duke që ka vazhduar mbi bazën me të njëjtën traditë si dhe në vit periudhat e kaluara, dhe nga pikpamja e shfaqjes së interesave të studentëve duket përsëri që po forcohet e njëjta tipologji sjellje si dhe më përpara. Në përgjithësi në universitetet private procesi duket përsëri nga pikpamja statistikore numerike që është një lloj si dhe në vitet e kaluara, gati tregu 20%. Pra dolët me pyetim bilanc. Pothuajse në kuotat e regjistrimit të raundit të parë jemi eksaktësisht një lloj si në vitin e kaluar. Diferenca është që këtë vit kemi një numër të madh prurësh cilësore, pra sidomos ndoshta student që për shkak të pandemisë dhe të kufizimit që mund të kenë vënë në Europë apo vende të tjera dhe që student mund të kenë patur interesa për të shkuar jashtë vendit, ndoshta që një pjesë për tyre dhe mundet të kenë vendosur për të vazhduar të pak ndoshta për një vit këtu. Kështu që kemi patur prurje interesante, shumë të mira, student me mesatare mbi 9.5, që është gati 20% e gjithë prurjeve tona, kështu që dhe nga pikpamja e intereseve që thashë një herë, duket që degët që kanë qenë kërkuara vazhdojnë që të kërkuara. Që do të thotë e njëjta pritshmëri mbetet edhe për raundin e dytë tani. Ne mendojmë që e njëjta sjellje do të manifestohet edhe në raundin e dytë, dhe fakti është që si thua, pothuajse të gjithë universitetet, qoftë private, qoftë publike, janë në të njëjtat sjellje. Për shembull, edhe në universitetet publike gati ato që janë më të kërkuara, gati 80% e kuotave janë të realizuara që në raundin e parë, kështu që nuk është se priten në befasi gjatë raundit dytë. Ndërsa për neve presim që ato që janë janë degët më të kërkuara të kenë akoma më shumë prurje, sidomos inxhinierit informative, aplikimit inxhinierike, duke që këtë radhë edhe në vazhdimsi një lloj prire për shkuar drejt disiplinave që kanë të bënë me ndërtimin e aftësive që shkojnë drejt për tregun e punës, ose si thash degët e dizajnit, aplikimit kompjuterik në përgjithësi informatike, por sigurisht edhe ato që janë më tradicionale, ekonomia, ligji etj. Vazhdojnë që të mbeten në tipologjinë e degëve të kërkuara dhe që normalisht edhe tregu është konsoliduar tashmë. Pra, vetë studentët tani pas pandemisë, apo le të themi në pandemi, sepse në pandemi jemi, po pas asaj valës së madhe e kanë modeluar për zgjedhjen e degëve? Duket që po. Domethënë, fakti që raundi i parë do të ka arritur të plotësoj një pjesë të madhe të kërkesës, pothuajse pjesën më e madhe kërkesave janë të realizuara. Do të thonë gjatë raundit të dytë ndoshta ngelen vetëm për të rialokuar studentët të cilët nuk i është plotësuar zgjedhja e parë dhe të cilët pastaj mund të riskedulojnë edhe një herë preferencat e tyre. Jepet kjo mundësi. Po, kanë edhe dy raunde të tjera. Fjala vjen për studentët që mund të kenë me mesatare të larta apo që s'kan përfituar në preferencën e parë dhe nuk janë regjistruar. Në preferencat e tjera ndoshta mundet të ketë sërish, nuk do thoja surpriza, por lëvizje të rëndësishme të cilat për disa universitete mund të bëjnë diferencë. Për ju pedagogët sigurisht e kaluat një eksperiencë me online-in. Dhe duket se gjithçka do të rimodelohet edhe pas datës 1 nëntor, kur do të fillohet përsëri me aplikimin online. Si do të procedohet, zoti Xhepa, që ta kuptojmë më mirë? Në përgjithësi, të studiurit online dhe përdorimi teknologjive digitale në procesin e të mësuarit, të mësim dhënjes, po dhe të mësim dhënjes, është një praktikë goxha e përhapur sidomos gjatë dekadës fundit, dhe brezi i ri i nxënësve i të rive, pra ajo që quhen generata Z, ata që janë që kanë lindur pas viteve mesit viteve 90 dhe në vitet 2000, janë përdorues intensiv teknologjisë dhe përdorin teknologjinë si burim të informacionit dhe dijes. Por fatkeqësisht rregullimet ligjore të mënyrës se si teknologjia mund të përdoret në rastin e Shqipërisë nuk kanë patur, si thua, hapësira. Ndërsa në vendet e tjera europiane kjo është një praktikë shumë e përdorur dhe shumë e ndeshur. Ne si Universiteti Evropian i Tiranës, në fakt kemi një sistemin tonë të brendshëm të menaxhimit të informacionit dhe që në vazhdimësi ne e përdorim si instrument ndihmës.
Kështu që në fakt edhe në momentin që ndodhi mbyllja e universiteteve, ne vazhduam të përdorim të njëjtën platformë, por tashmë jo si instrument ndihmës, por si instrument kryesor. Në vazhdimsi ne mendojmë që do të vazhdojmë përsëri procesin e leksioneve, duke qenë se janë klasa masive dhe në përgjithësi lëndët që zhvillohen kanë një komunitet studentësh 100-200 student, dhe që është e pamundur që të akomodohen bazuar në rregullat e distancimit social në kampus. Ne do të vazhdojmë mësimin online për leksionet, ndërsa seminaret ose grupet më të vogla, në grupe 10 deri në 15 apo 20 student, në mund të vinë në mënyrë më të shpesh, pastaj do të rrisim si thua ngarkesën për seminare. Në mënyrë që studenti ta ruaj gjithmonë lidhen me auditorin, sepse është thelpsore. Është thelpsore edhe për të krijuar komunitetin, sepse në fund fundit jeta në universitet është network, pa, është ndërpri, kryon kontakt me profesorin, por kryon kontakt dhe network edhe me kolegë dhe me studentë tjerë, të cilët janë gjithashtu një burim i rëndësishëm prej ku njëri mëson. Nuk mëson vetëm nga pedagogu, shpesh veç pedagogu mëson nga studenti. Në situatën në cilën ndodhemi, ju si e shihni esërinë e sektorit universitar në Shqipëri, zoti Xhepan? Shiko, fatkeqësisht sistemi arsimor në Shqipëri dhe patyshim sistemi universitar prej vitesh manifeston problematika serioze, dhe fatkeqësisht të cilat nuk janë zgjidhur, pra çdo vit sjell probleme dhe probleme të reja, por pa u zgjidhur akoma problemet e vjetra. Siç është dëshmuar në mënyrë permanente gjatë sidomos që kur nga protesta e studentëve, duke që sistemi arsimor në Shqipëri vazhdon që të ketë probleme serioze të cilësisë dhe cilësisë së arsimit. Problemet janë mjaft komplekse, probleme që lidhen me mënyrën e ndërveprimit apo me themi me kapacitetet e stafeve akademike për të pajisur me metodat e reja të mësimdhënies, për modernizimin e kurrikulës universitare, për bashkëpunimin e katedrave dhe departamenteve me tregun e punës, në mënyrë që të përputhen kurrikulat, në mënyrë që studentët mos humbasin një pjesë të rëndësishme të jetës tij kur shkon në punë, për t'u përshtatur tregut të punës së kësaj rrugë. Kujdesi, sidomos zyra të kujdesit ndaj studentit, ka raporte serioze dhe studime që nënvizojnë problemet me të cilat përballet sistemi jon i arsimit të lartë. Por që si se thash dhe njëherë, duke që politikë bërësit nuk kanë stomakun e duhur për ta përtypur këto lloj problemi dhe për ta bërë atë të zgjidhshëm për studentin. Zoti Xhepa, apo ndjehen efektet e paktit për universitetin, të sindikon atë, si janë ato për privatin? Në fakt, pakti për universitetin nuk ishte gjë tjetër veç se zhbërje e ligjit arsimit lartë. Në pikat e veta më thelpsore, ligji arsimit lartë tashmë nuk funksionon, ka rënë, sepse mekanizmi thelpsor i ligjit arsimit lartë dhe asaj që u propagandua si reformë e arsimit lartë, ishte që paraja do ndiqte studentin dhe që, si thua, të futej paksa konkurrencë në sistemin arsimor, në mënyrë që ato para të kufizuara, aq pak buxhet kufizuar që ne kemi, t'ia japim studentëve për degët që i do ekonomia dhe i do shoqëria, dhe pjesa tjetër të përballojnë me tarifat e tyre për të shkuar për studiuar në degët e zgjedhjeve tyre. Gjë që në fakt siç dihet nuk është bërë. Në diënin time deri tani duket që në fakt gjendja si thuaç në sistemin e universiteteve publike të paktën më sa e njohun duket që vazhdon që të jetë e njëjtë, pra nuk është se pakti për universitetet po e përmirëson, përkundrazi, asnjë lëvizje nuk vjet re, fjala vjen në biblioteka, në librat e reja, në libraritë online, në ato që përbëjnë cilësinë e mësimdhënies në të vërtetë. Megjithatë, ne jemi të interesuar në fakt që edhe vetë në sektor privat jemi shumë të interesuar për të patur një konkurrencë dinjitoze në treg. Ne duam që përmirësimi standardeve edhe në universitetet publike, duke qenë se ata kanë 80% të tregut, do të shërbejë një shtyrë e rëndësishme për gjithë komunitetin e studentëve, për t'u treguar këmbgulës dhe për të zgjedhur ato universitete pastaj që do të ofrojnë dhe standardet më të larta. Kështu që ne, pavarësisht atyre perceptime, po interesi jon primar është rritja e cilësisë dhe reformimi i mirëfillt edhe universitetet publike dhe jo i kundërta. Po, shumë dakord me gjithçka paraqisni, me gjithçka përcaktoni dhe këmbgulja, intensifikimi i cilësia të gjitha, por në momentin që qeveria praktikisht e ka bërë falas arsimin e lartë shtetëror, zoti Xhepa, sa e vështirëson kjo punën për arsimin privat, për ta parë me sy më lart për të ardhmen? Kjo ishte ajo që unë thash pak më përpara, që dështoi reforma arsimit të lartë, sepse reforma arsimit të lartë thot në thelb këtë gjë. Shqipëria dedikon për arsim dhe në veçanti për arsimin e lartë 500 euro për student. Ndërkohë që themi mesatarja e vendeve të OECD-s shkon 6900 dollar për student. Pra ne jemi jashtëzakonisht shumë larg në raport me garantimin e instrumenteve të nevojshëm financiar për të mbështetur një edukim dhe një arsim cilësor.
Atëherë çfarë thoshte ligji i arsimit lart, që këto pak para të kufizuara që ka buxheti, do t'i çojmë në ato drejtime që i kërkon ekonomia dhe shoqëria. Për shembull, në Shqipëri, në krahasim me vendet e tjera të rajonit, padyshim dhe rajonin në raport me Europën, kanë një rendje drejtshkencave shoqërore dhe jo në ato që janë shkencat e forta, të inxhinierisë, matematikës, fizikës etj. Etj. Që bëjnë primary research, që janë shkencat që vërtet i duhen sot ekonomisë dhe shoqërisë. Kështu që nëse interesi jon do të ishte për të mbështetur këto shkenca, atëherë studentët, një numër i kufizuar studentësh të mbështeteshin me bursa të plota për të ndjekur në këto degë. Ndërsa në degët e tjera, ne duhet të aktivizojmë financimin privat. Unë kam thënë edhe një herë tjetër, shqiptarët harxojnë më shumë, shpenzojnë më shumë nga xhepat e tyre se çdo vend tjetër për edukimin e fëmijëve. Ne transferojmë jashtë vendit çdo vit gati 500 miliardë dollarë, euro, shkojnë për të mbajtur një armatë të tërë studentësh që janë në vendet e Europës. Pra, kur themi që ne të liberalizojmë tregun e arsimit, nën kuptojmë që individët që kanë para të paguhen për edukimin cilësor të fëmijëve tyre, nëse ky ju ofrohet si alternativë dhe si mundësi, pra jo si një detyrim. Dhe kjo është gjëja që ne kërkojmë. Nuk ka asgjë falas në këtë botë dhe ne e dimë gjithë. Siç e thot Friedman, drek falas nuk ka. Nëse dikush ha drek falas, e ka paguar dikush tjetër. Ne do ta paguajmë arsimin o me taksa dhe të paguajmë nga buxheti i shtetit ose nga xhepi jon për shkollimin e fëmijëve tan. Është zgjedhje që e bën çdo vend e ka bërë në mënyrën e vet. Disa vende të Europës e kanë me buxhet, por edhe ato që e kanë buxhet, Gjermania, Italia, Franca, që kanë masivisht arsim publik dhe e kanë pothuajse falas, edhe këtje, edhe atje ka universitete private dhe gati 20% e tregut, sepse shkollat private kanë një tjetër lloj tipologjie, pra janë shkolla që i përgjigjen më mirë dinamikave të tregut etj. Etj. Pra, për shkak të atyre veçantësive, nuk kemi një kresh apo një konflikt midis tyre. Ajo çfarë do të sjellë kjo lloj liberalizimi i tregut është thjesht më shumë konkurrencë në sistem. Ti bëj dhe universitetet publike të përgjeshme në raport me studentin. Sepse nëse ti humbet lidhjen me ato që të paguon ditë për ditë, atëherë efektivisht ti mund të abuzosh me këtë lloj pushteti, ashtu siç ka ndodhur në fakt dhe siç e treguan dhe studentët. Kështu që pagimi i taksës në mënyrë të drejtpërdrejtë nga qytetari dhe sigurisht për ata që janë në nevojë por që e meritojnë, duhet marrin bursa, sepse shoqëria jon ka dhënë bursa edhe në kohën e mbretërisë, edhe në vitet 20, edhe më përpara, ne kemi paguar. Por kemi paguar për ata që e meritojnë dhe për ata që vërtet shoqëria, si themi, ja bën halal, po përdor një fjalë, një turqizëm. U përqendruam tek UET-ja, zoti Xhepa, por edhe dy pyetje lidhur me pandeminë, lidhur me ekonominë. Si e shihni, sa është prekur ekonomia, në çfarë vështirësie po kalohet tani Shqipëria, shteti shqiptar? Sipas të gjitha analizave, ekonomia e Shqipërisë është më e prekur, më e goditur e Ballkanit, bashkë me Malin e Zi, dhe vlerësimet më të fundit të Fondit Monetar Ndërkombëtar të muajit qershor tregojnë për një rënje me gati 5% prodhimit brendshëm, një humbje e cila është relativisht e lartë. Nuk po ndalem në përmasat globale, sepse në përmasat globale është një humbje e jashtëzakonshme, gati 3 trilion dollar është reduktimi i masës ekonomike botërore, por edhe në ekonominë tonë të vogël ndikimi i pandemisë duket që do të jetë jashtëzakonisht i fortë. Efektet e saj kanë filluar tashmë që shfaqen. Kemi parë të ardhurat e mungura të buxhetit të shtetit, deri në fund vitit ndoshta më shumë se 500 milionë euro do të jenë më pak në buxhetin e shtetit në raport me prishmëritë dhe në raport me vitin e kaluar. Presim proceset falimentimesh që kanë filluar, gjithashtu që të ndodhen, nuk do të thoja në mënyrë masive, por që është po bëhet gjithnjë më shumë një fenomen shqetësues, po të shikoni në rrugët tregtare gjithnjë më shumë tregtorët janë mbyllura dhe konsumi gjithashtu ka rënë. Pra janë një lloj një mori variablash. Efektet e tregtisë jashtme janë gjithashtu shumë të dukshme dhe evidente. Importi dhe eksporti për gjatë gjithë periudhës së 8 muajit ka qenë gati me 1/3 më pak. Pra është një reduktim me 33% i aktivitetit ekonomik dhe të konsumit me sipas statistikave tregtisë jashtme, të cilat prish vërtetë zënë një peshë shumë të rëndësishme në kërkesën e agregateve brendshme, kështu që çfarë ndodh në tregtinë jashtme tregon realisht se sa do të jetë edhe efekti drejtpërdrejtë në ekonomi. Kështu që një rënje kaq e fortë me 1/3 të aktivitetit ekonomik do të shoqërohet me papunësi, me më pak të ardhurën në buxhetin e shtetit, me më shumë falimentime dhe ky është një cikël rifortësues negativ, ky është problemi serioz. Si e keni parë, sa po ndihmohet biznesi nga qeveria? Çko, biznesi, unë mendoj që dy paketat që u dhan nga qeveria dy paketat e para, unë mendoj që qenë ndihmuese për zbutur problemet e sidomos të problemet sociale, do të thoya më shumë të atyre që ishin pa mjetet e nevojshme të jetesës, por çfarë kanë treguar statistikat është që edhe ato nuk kanë qenë shumë të ndihmuese. Në fakt,
rreth 70% e njerëzve sipas vlerësimeve të World Vision mos gaboj, që bëri një vlerësim bazuar në testimin e tregut, rezulton që nuk plotësojnë dot nevojat bazike me ushqime. Kështu që ne, duke patur parasysh që gjendja e popullatës social-ekonomike është e rënduar, këto dy paketa kanë qenë shumë modeste. Përsa sa i takon pastaj marrëdhënia me biznesin, unë mendoj që ishte një ndim gjithashtu për të mbajtur ndoshta afloat, pra pak a shumë në veprimtari kompanitë shqiptare, por edhe ajo ka qenë jo shumë efektive dhe arsyeja kryesore pse nuk ka qenë realisht efektive lidhet me mënyrën e dizenjimit, të hartimit, të projektimit të këtyre politikave. Këto politika nuk kanë patur kondicionalitete, që do thot përfitusi duhet plotësoj disa kritere, fjala vjen kriterin e punësimit, kriterin e kryerjes pagesave ndaj SME-ve, në mënyrë që të ky lloj shtytje me likuiditet apo ky lloj goditje me likuiditet të shërbej për të furnizuar gjithë zinxhirin e likuiditetit në ekonomi, në mënyrë që si thuash zinxhiri ekonomik vazhdoi që të mbahet në lëvizje. Duke mos u ndërtuar në një mënyrë të tillë, unë mendoj që efikasiteti i tyre ka qenë i dobët. Plus që ne kemi parë për shkak që përfituesit kanë qenë shumë kufizuar, vetëm një numër i kufizuar individësh kanë përfituar, pra kompani shumë të mëdha, dhe ndërkohë që moria më e madhe e agjentëve ekonomik janë lënë, si thua, jashtë vëmendjes ose në harres. Si një os i mirë ekonomist, zoti Xhepa, çfarë duhet bërë në këndë vështrimin tuaj, sepse duke qenë se jemi vendi me goditje më të madhe që kemi patur për ekonominë, duhet edhe faza e rekuperimit do të jetë shumë e vështirë, rruga do të jetë shumë e gjatë. Patjetër. Si mund të jetë zgjidhja? E para unë mendoj që duhet dhe ka nevojë për të menduar jo për një paketë tre, por për të menduar për një roadmap se si ta rikthejmë ekonominë në binarët e vet, në trajektorin e vet normale. Dhe ajo që më shqetëson më shumë është që nuk ka asnjë lloj, nuk shoh nga ana e qeverisë asnjë lloj lëvizje, asnjë lloj motivimi për të menduar dhe për të menduar mbi këto terma. Ky është shqetësimi i parë. Shqetësimi i dytë është se si do t'i arrijmë ne kësaj lloje. Dhe mënyra se si do t'i arrijmë është, unë mendoj që duhet kalojmë drejt politikave më permanente tani. Nëse ne menduam për disa favore fiskale, fjala vjen, të përkohshme, duhet mendojmë në mënyrë strategjike më afatgjatë. Për shembull, skemat e garantimit kredis, për mendimin tim, duhet bëhen afatgjata. Unë mendoj edhe për një periudhë 10 vjeçare. Shqipëria përfiton gati 400 milion euro nga si mbështetjen për pandeminë nga Bashkimi Evropian, Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore. Këto 400 milion euro, meqense këto janë fonde revolving, fonde që riqarkullojnë, sepse ti e merr por e shlyen nesër kredin dhe përpasoj paraja ngelet gjithmonë në sistem. Kështu që ne këtë lloj skeme, edhe kjo praktikisht nuk e dëmton as borxhin publik, sepse duke qenë se është një para e stokuar, ngelet gjithmonë pothuajse rezervë në masën e vet plot. Kështu që duhet shkojmë drejt këtyre lloj skemave që janë afatgjata. Skemat e mbështetjes për supermarketet të mëdha, të cilat mund të jenë shumë të rëndësishme për ekonominë, duhet mendojmë për mekanizma që të jenë transparent dhe jo mbi baza okulte. Nëse ne japim përfitime në emër të punonjësve, ne duhet të jemi të sigurt që përfitimet shkojnë tek punonjësit. Pra, kjo është mënyra se si duhet mendojmë na fatgjatë. Nëse ne duhet ndryshojmë ligjin e prokurimeve publike, pra ne mund ta përdorim prokurimin publik si një instrument për ndihmuar supermarketin lokale. Çfarë do të thotë kjo? Që ato ndihmat ushqimore, fjala vjen që ja ulçojmë që të varfërve apo atyre në nevojë mund të komisionohen dhe të merren nga tregtarët, nga prodhuesit vendas, nga bujqësia, fjala vjen. Ne nuk duhet ta lëmë bujqësinë që themi jemi si në kushtet normale. Në fakt gjithë bota ka vepruar në kushte anormale. Bashkimi Evropian ka shkelur rregullat thelbësore të konkurrencës, rregullat e subvencionit shtetëror, rregullat fiskale. Gjithë bota i shkeli këto lloj rregullash disiplinës. Pse? Sa ajo që është në loj është shumë më tepër se sa parimet ortodokse të ekonomisë. Pra dhe ne duhet mendojmë mbi këtë lloj termash. Faleminderit shumë zoti Xhepa për bisedën. Mersi. Një tjetër hapësirë publicitare tani.